profesor, dymeni, unë bisë në Vlorë, ndoshta e komplikoni, apo është një rezultat që do rikthehet? Unë nuk mund të flasë, ndoshta e komplikojmë ose se komplikojmë. Normal që flamëtari është një skuadrë që dhe ajo është ndërtume për të fitu. Qëlloj shorti që të lyrë me flamëtarin, unë besoj se fillum duke pas një retrospektiv, duke bëj një kujtes lojës nga fillimi me fillum mirë lojë, pastaj me dy gabime tona, të cilat nuk mund të ishte aftësia kundërshtarit, por ishin gabime tona, të cilat ne nuk duhet të lunim topin ato zona, të dilim më përpara në përmjet dy sulmuese, në përmjet topit të mesëm, jo të lunim top të shkurt, se flamëtari e fitoj 2-3 dy luftime, kur ne lujtëm në ato momente u këthy loja, pastaj neve në momentet e që ishim në rezultatin 1-0, për ne duhet ne humbim dy raste shumë pastra për ta bërë rezultatin 2-0, pastaj futbolli duhet të dinë që nuk është me buton, edhe skuadrat e tjera, ne duhet të kemi respekt jo vetëm për flamurtarën, e cila është një skuadër dinjitore, e cila do është ndërtu për të fitu kategorinë kulum, por unë besoj që neshja sotshme ne duhet na bëhet mësim, siç kemi pas parasysh neshjet e tjera, të cilat sa kemi humbur dy neshje në kampionat, të cilat kanë qenë për ne shumë negative. Sot kur luajmë futboll deri në farmacë, kemi pas dhe ne problemet tona me në skuadër, përsa i përket disa dëmtimeve, qofim si do të zhvillohet, të si kemi menjen për të mendojmë vetëm për neshen dhe dusë. Se mund të shkualifikimi? Nuk mund të shkojmë, ne do të shkojmë për të kualifikuar, sa i mund shumë, nuk flitet me mundësi një futbol, në futbol flitet me qarë do japësh fush në lojës. Faleminderit profesor. Thjesht rezultati 2-1 për flamurtarin, nëna ka komplikuar më tepër.